Gjyqtarja Iliriana Uldashi ka shpërmosur dje një njoftim që të sekuestrohet çdo material që është në përdorim nga redaksia lapsi.al dhe me këtë vendim në dorë, policia gjyqësore shkoi sot të hënën në zyrat e redaksisë lapsi.al për të marrë pajisjet e punës dhe databazën e të dhënave personale të gjithë votuesve të kryeqytetit. Sipas gazetarëve të lapsi.al, databaza është siguruar nga Partia Socialiste dhe po përdoret për fushat zgjedhore. Ata nuk i dorëzuan materialet dhe as burimin e tyre të informacionit. Gazetari Armand Shkullaku thotë se ky është një vendim ekstrem i papar as në periudhat më të vështira të shtypit në Shqipëri. Ne nuk mund punojmë në redaksin ton. Oficerët e policisë gjyqësore që na dorëzuan sot vendimin, ne përsëri refuzuam që ty në zyrat tona, i thamë nëse doni ty në shkoni shpërtheni, ne vetë nuk dorëzojmë materiale, sepse këtë e quajmë dhunim të lirisë së shprehjes. I kërkuam 2 ditë kohë që ne të konsultohemi dhe ne me avokatët tanë, sepse ky vendim i gjyqtarit thash për mua është i tepruar dhe duket më tepër i motivuar nga një urdhër më lartë se sa nga një hetim i vërtet nga poshtë. Kështu që besojmë që prokuroria në këtë rast nuk po përdoret për qëllimin për cilin kanë thënë që është krijuar, aq më pak edhe gjykata speciale. Gazetari i njohur Armand Shkullaku me një përvojë 30 vjeçare në publicistik thotë se skandali qëndron tek fakti se në vendimin e gjyqtares kërkohet ndër të tjera që të tregohet edhe burimi i informacionit, por kjo nuk është e domosdoshme për zbardhjen e çështjes, sepse tani materialin e ka gjithë Shqipëria. Hetimi, thotë ai, duhet të zbuloj kush po abuzon me të dhënat private të kryeqytetarëve dhe jo se nga e siguruan lajmin gazetarët. Dhe nuk kemi parë deri më sot që të merren në pyetje të paktën një 200-300 patronazhistë që kanë dalë emra dhe ata mund të thonë fare mirë nga i kanë marrë të dhëna dhe për çfarë po i përdorin të dhëna. Mund të shkohet çpun kanë serverat e lapsit, kur këtu dyshimet janë që po keq përdoren të dhënat nga serverat e PS-s. Pra në këtë kuptim ne mendojmë që kemi një motivim politik. Jemi përgatitur ta leta çojnë deri në fund, të bëjnë çfarë duan, ne do të qëndrojmë të vërtetës tonë dhe nuk kemi ndërmend që të nënshtrohemi nga çdo lloj presioni. Për këtë çështje protestoi sot përsëri edhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili tha në një konferencë shtypi se u bën 7 ditë që i ka kërkuar prokurorisë të nisë urgjentisht hetimet mbi keqpërdorimin e të dhënave personale të qytetarëve dhe të bazës së të dhënave shtetërore nga ana e Partisë Socialiste. Ndaj i kërkoi prokurorisë të nisë urgjentisht verifikimet, duke nisur nga kryeministrin detyrë dhe kryetari Partisë Socialiste Edi Rama dhe drejtuesit të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit. Përmes një hetimi proaktiv urgjentisht duhet të zbardhet e gjithë e vërteta, që për mua është zbardhur, pasi të dhënat personale, jeta private dhe madje dhe intime, edhe prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe gjyqtareve, çta dini ju, përveç politikanëve, të drejtat dhe interesat e shqiptarëve janë në një rrezik madhor. Drejtuesit socialist kanë mohuar nga ana e tyre njoftimet se të dhënat që po qarkullojnë të jenë pjesë e informacioneve të tyre, por në kolonën komente të bazës së dhënave, të cilat zëri Amerikës i ka parë, ka përshkrime të ndryshme që lënë të kuptohen haptazi që janë bërë nga personat angazhuar për Partinë Socialiste. Në një rast për shembull, për një qytetar që duke të jetë kryefamiliar, theksohet se duan legalizim dhe votojnë për ne, si dhe një seri shënimesh të tjera të ngjashme. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.